Pas kryeministrit hungarisë Orban, shefi I qeverisë shqiptare Sali Berisha merr mbështetjen për procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian nga presidenti Pal Schmidt dhe kryetari I parlamentit hungarez Laszlo Kovër. Në ditën e dytë të vizitës së zotit Berisha në Budapest, ai zhvilloi takime me zyrtarët më të lartë hungarez, ku bisedua për hapa që duhet të ndjek vendi ynë drejt integrimit të plotë në BE. Hungaria është shumë e lumtur që Shqipëria u bë anëtare e NATO-s dhe ajo do të jetë në radhën e parë të vendeve që do të mbështesin dhe ndihmojnë Shqipërinë për të marrë statusin e vendit kandidat. Shqiptarët kanë bërë shumë sakrifica për të qenë të lirë, dhe duke qenë se edhe populli hungarez ka vuajtur nën diktaturën komuniste, ne e kuptojmë shumë mirë popullin mik shqiptar, ndaj do vijojmë t'ju mbështesim fuqishëm në hapat e mëtejshëm drejt Bashkimit Evropian. Por edhe në Hungari, kryeministri shqiptar nuk harroi të sulmojë opozitën në vendin e tij si penguese reformave integruese. Shpreh vullnetin e palëkundur të qeverisë për të ecur përpara me projektin madhor kombëtar të shqiptarëve integrimin në Bashkimin Evropian. Në këtë kontekst, si dhe pasi pikpamja e liderit të opozitës për të bllokuar u provua e gabuar nga vota e shqiptarëve, qeveria shqiptare është angazhuar në plotësimin të gjitha standardeve për të ecur përpara me shpejtësi, me hapat e mëtejshëm të këtij procesi, të cilin e konsiderojmë si një proces tërësisht të bazuar në merita. Gjë qëndrimit të tij në Budapest, zoti Berisha vizitoi Muzeun e Terrorit, I cili I dedikohet krimeve dhe torturave të regjimit fashist dhe ati komunist në Hungari, si dhe zhvilloi një takim me përfaqësues të diasporës shqiptare në Hungari.